Për shëndetje gjithve, kjo recet keku me kakao, kafe dhe kanel të knaq. Nuk do të përzjej me ras elektrik, por do të përgatisim me dorë. Filloj me njerë nga puna. Në një tas, fillojmë të shtojmë për bërësit radhë, e fillojmë si gjithmon me dy vez, më pas një bustin me vanilje, dhe një gotë me sheqerë. Gotat që përdor të kjo recetë janë 200 ml-she. Me titra e keni në gramatura, ndërsa me gojë do ja u them me masa kuzhine. I përzijem për 5 minuta, derisa të përftojmë një masë homogjene. Fillojmë të shtojmë përbërësit e lëngësht. Këtu kam gotën jo plot me vaj, është 3/4 e gotës me vaj. Më pas një gotë mbushur plot me qumësht. Dhe një filxhan kafeje kam bërë kafe. Është kafe filtr ose ekspres. E shtojmë në tas duke bashkuar me përbërësit e tjerë. Natyrisht kafja është ftohur plotësisht. Fillojmë të shtojmë gradualisht miellin, në fillim do shtojmë 2 gota me miell, shtojmë gotën e parë, shtojmë fryrësin, ose sot buke, dhe më pas gotën e dytë. Besitim pak, shtojmë 2 lukë të gjellës me kakao, dhe një lukë çaj ose një majluke me kanelë. Duhet pa tjetër që të kaloj në sit kakaua me kanelën, pasi ka tendencë të kokrizohet. Duke kaluar në sit, ajo përzihet shumë mirë. Fillojmë të përzihen këta përbërës dhe në fund fare do shtojmë edhe një gotë tjetër me miell. Si u thash edhe më parë, miellin do të shtojmë gradualisht. Gotat në këtë recetë të gjitha janë 200 ml-she. Shtojmë dhe gotën e fundit. I bëjmë një përzierje. Për 5-6 minuta përgatitet ky brum keku. E shikoni, është bërë një masë e njëjtë dhe homogjene. Kjo është konsistenca e brumit. Këtu kam 100 gram çokoladë me wafer. E kam coptuar në pjesë të vogla, e bashkoj me brumin dhe me njerë do të vendosim në një tavë të cilën unë e kam lyer me vaj dhe më pas e kam pudrosur me miell. Do të vendosim në këtë moment brumin në tavë. Ndërko furën e kam nxehur në 170 gradë. E mbulojmë sipër me çokoladë të bardhë. Në këtë mënyrë, keku në sipërfaqe do marrë një dekor të bukur, duke u bërë bardhë dhe zi. Do të pjekim diku të 40 minuta në 170 gradë. 30 minutat e para nuk hapet fare dera e furrës. Më pas e kontrollojmë. Gjithmonë pjekja varet edhe nga furra juaj. Kur ta shikoni që kunja e dhëmbëve del e pastër, atëherë keku është gati. E lëm të ftohet, e kthejmë nga ana tjetër. Dhe ja ku e kemi gati për të konsumuar. Është perfekt. Për gjithë familjen, fëmijët e pëlqejnë, por edhe ne të rriturit, na pëlqejnë të konsumojnë të paktën një herë në javë. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme, thjesht por e shijshme. Ju falenderoj që më ndiqni.